Tabelat njëdimensionale janë një grup elementesh të cilat kanë disa karakteristika të përbashkëta. Kanë të njëjtin emër, ruhen në vende të njëpasnjëshme në kujtesë dhe secila prej tyre aksesohet nëpërmjet pozicionit në tabelë. Gjithashtu është e rëndësishme të mbahet mend se në një tabelë nuk mund të ruajmë elemente të tipeve të ndryshme. Pra në një tabelë mund të ruajmë elemente të tipit integer, ose mund të ruajmë elemente të tipit real, ose mund të ruajmë elemente të tipit stringje, vetëm të njëjtit tip. Ashtu siç duket në figurë, është e paraqitur një tabelë me 5 elemente. Emri i tabelës është nota dhe brenda klapave katrore është e përcaktuar madhësia e saj 5. Për të referuar secilit element të tabelës e bëjmë në këtë mënyrë. Emër tabele dhe bashkangjitur vendosim klapat katrore dhe në brendësi të tyre indeksin, ku indeksi përcakton pozicionin e atij elementi në tabelë. Për shembull, nota 0 nënkupton që jemi vendosur te tabela nota në pozicionin 0 të saj. Nota 1 nënkupton që jemi vendosur te tabela nota në pozicionin 1 e kështu me radhë. Nëse indeksin e fillojmë nga 0, atëherë duhet ta përfundojmë tek n-1-shi. Në rastin ton, n-ja është 5 dhe indekset përfundojnë deri tek 4, pra deri tek 5-1. Në rast se indeksin e fillojmë nga 1-shi, atëherë do ta përfundojmë deri tek 9-ja, pra deri tek 5-a. Në qoftë se do të kishim nota 0 e barabartë me 10, do të nënkuptonim që në tabelën nota, në elementin me indeks 0 ose pozicion 0, kemi të ruajtur vlerën 10. Në rast se do të kishim nota 3 e barabartë me 9, do të nënkuptonim që në tabelën nota, në elementin me indeks 3 ose pozicion 3, kemi të ruajtur vlerën 9, e kështu me radhë për çdo element të tabelës. Le të shohim tani disa shembuj konkret në flogorit. Ushtrimi i parë. Të merren 5 numra nga përdoruesi dhe të ruhen në një vektor. Më pas, të afishohet elementi në pozicionin e dytë, pra të dyshi. Gjëja e parë që duhet të bëjmë është të deklarojmë variablat. Deklarojmë variablin i, që do të na shërbejë si indeksi dhe do të na mundsojë bredhin e tabelës, dhe variablin n, që do të na mundsojë përmasën e tabelës. I japim një vlerë variablit n. Në këtë rast, n-ja do të ketë vlerën 5, sepse 5 vlera kërkojmë të vendosim nga tastiera. Më pas, deklarojmë tabelën duke i vendosur një emër dhe përmasën. Deklarimi bëhet emri i tabelës, për shembull t, tipin po e lëm integer, çekojmë array dhe tek array size vendosim përmasën, që mund ta vendosim n ose direkt 5. Tani është koha që të bëjmë një cikël for. Cikli for do të na mundsojë mbushjen e tabelës me të dhënat nga tastiera. Vendosim variablin i, vlerën startuese 0 dhe vlerën përfundimtare n-1, ose ndryshe 5-1 e barabartë me 4, do të ishte njëjta gjë. Hapim po e lëm 1 dhe rritës. Për sa kohë ky cikël të ekzekutohet, atëherë do të na afishojë një mesazh fillimisht, ku do t'i thuhet përdoruesit pas çdo elementi të japi elementin e radhës, pra jep elementin end i. Ku end i mundson që për çdo iteracion atij t'i afishohet jep elementin 1, jep elementin 2 e kështu me radhë. Pasi i-ja është variabël që inkrementohet në çdo iteracion. Duhet të marrim gjithashtu me input çdo vlerë që ka vendosur përdoruesi dhe ta ruajmë tek tabela t në indeksin i. Në përfundim të këtij cikli, ekzekutimi kalon tek done dhe do të afishohet mesazhi me elementin në pozicionin e dytë. Pra, elementi në pozicionin 2 në tabelë do të jetë dhe bashkangjitim end të 2. Pra t dhe brenda klapave katrore 2. E shohim në ekzekutim. U afishua fillimisht
jep elementin 0. Pra i-ja fillimisht në iteracionin e parë e ka vlerën 0. Duhet të vendosim tani një element dhe ky element do të shkojë dhe do të ruhet tek të 0. Më pas elementi tjetër te të 1-shi tek të 2-shi e kështu me radhë, deri te të 4. Pasi ka mbaruar ekzekutimi i ciklit, shkon dhe afishohet outputi, elementi në pozicionin e dytë është 5. Dhe po ta shohim, tek të 0 kemi përcaktuar 3-shin, tek të 1-shi 2-shin dhe tek të 2-shi 5-ën. Le ta shohim tani të njëjtin ushtrim, por duke afishuar të gjithë elementet e tabelës dhe jo vetëm një element. Pra kërkesa do të jetë e njëjtë. Të merren 5 numra nga tastiera, të ruhen në një vektor dhe më pas të afishohen të gjithë elementet e tabelës. Bëjmë të njëjtën gjë. Deklarojmë një variabël i që do të na shërbejë si indeks dhe variablin n që do të na përmbaj përmasën. Në këtë rast nuk po e përcaktoj n-n, por direkt po deklaroj një tabel me emrin të tipit integer me përmasën 5. Pra nuk po përdor variablin n si tek ushtrimi i parë. Tek ushtrimi i parshëm pam ciklin for. Tani ta shohim se si realizohet bredhja nëpërmjet ciklit while. I japim një vlerë variablit i, një vlerë fillestare, i-ja barazi me 0. Dhe si kushti while-it vendosim, gjersa i-ja të jetë më e vogël se 5. Pra duke u nisur nga 0, gjersa i-ja të jetë më e vogël se sa 5, bëj çfarë ka pas true. Afishojmë mesazhin për përdoruesin që të jap elementin e radhës. And i plus 1. I plus 1 na mundson që ta nisim afishimin nga 1-shi dhe jo nga 0. E marr me input elementin që ka vendosur përdoruesi dhe e ruaj te tabela T në pozicionin i, pra T i. I vendos një vlerë inkrementuese is, pra them i-ja baraz i plus 1, në mënyrë që të më kaloj cikli në hapin e radhës. Pasi cikli ka përfunduar ekzekutimin, do të bëjmë afishimin e vlerave të tabelës me një cikël tjetër. Themi për i barazi me 0 deri në 4 ose 5 minus 1, me hap 1 rritës bëj çfarë ka pas nextit. Dhe në rastin ton, thjesht do të afishohet çdo element i tabelës. Pra, T dhe brenda klapave katrore indeksi i. Vendos një output përpara afishimit që të jetë më e qartë për përdoruesin dhe them elementet e afishuar janë. Ekzekutojmë tani kodin. U afishua mesazhi i parë, jep elementin 1. Japim nga tastiera një vlerë, ekzekutohet përsëri cikli e kështu me radhë deri në elementin e 5. Pra gjithsej, cikli do të ekzekutohet 5 herë, cikli i cili merr të dhënat input, por edhe cikli që do të afishoj vlerat. Dhe siç e shikoni, janë paraqitur elementet 1, 2, 3, 4 dhe 5, ashtu sikur se i vendosëm. Në rastin se do të donim që t'i afishonim vlerat, jo në rendin rritës, por në rendin zbritës. Ajo që do të ndryshonim, do të ishte. Vlerën startuese do të bënim 4, pra në minus 1-shin, dhe vlerën përfundimtare do të bënim 0, pra do të nisnim ciklin nga elementi i 4 deri tek elementi 0. Në këtë rast, hapi do të ishte 1, por tashmë zbritës, decreasing. Ekzekutojmë, japim elementet nga tastiera dhe mbushim tabelën, 1, 2, 3, 4 dhe 5, dhe po ta shikoni, elementet tashmë janë afishuar, por në rendi zbritës, nga elementi i fundit që vendosëm, deri në elementin e parë.
Kjo renditje ruhet vetëm në rastin kur ne kemi vendosur të dhënat input në formë të renditur rritëse. Në qoftë se do t'i kishim vendosur të çrregullt, atëherë dhe elementet do të shfaqeshin të çrregullt, por thjesht në rendin e kundërt, nga elementi i fundit që kishim vendosur deri tek elementi i parë. Shohim ushtrimin e radhës. Të merret një vektor me madhësinë n me çmime nga përdoruesi dhe të afishohen çmimet e rritura me 10%. Pra, madhësia e tabelës do të merret si input nga përdoruesi. Fillimisht deklarojmë variablat. Do të deklarojmë variablin n që do të na mbajë përmasën e tabelës, variablin i që do të na mundsojë bredhjen e saj. Me output i afishojmë një mesazh përdoruesit ku i themi të japi madhësinë n të tabelës. Pas kësaj, e marrim vlerën e dhënë nga tastiera me input dhe e ruajmë tek variabli n. Deklarojmë tani tabelën ku do të ruajmë të gjithë elementet. Tabelës po i vendos emrin t. Tipin e të dhënave po e vendos real, për arsye se vlerat mund të më dalin me presje pasi të bëj rritjen me 10%. Size-in e arrayt po e vendos në aq sa do ta vendosi përdoruesi nga tastiera. Dhe tani nisim mbushjen e tabelës me vlera. Mbushjen e realizojmë me cikël, kështu që marr ciklin for dhe variablin i dhe vlerën startuese po e nis nga 0, vlera përfundimtare do të jetë n-1. Me hap 1 rritës. Për sa kohë të jetë i vërtet, do të ekzekutohet çfarë ka pas next. Dhe vendosim një mesazh ku i themi përdoruesit të jap elementet e tabelës. Pra me output, jep elementin and i, ose i plus 1, në rastin se duam që t'i afishohet nga njëshi dhe t'jetë më e qartë. Me input e marrim çdo vlerë që vendoset nga tastiera dhe e ruajmë tek tabela t në pozicionin i përkatës. Ne mund t'i përcaktojmë që këtu rritjen me 10% të saj. Ose mund ta bëjmë në fund në momentin që afishojmë. Vendosim në të majt variablin, pra tabelën t në is, dhe shprehje në të djathtë t-ja is do të bëhet sa t-ja is plus t e is her 0.1, pra 10% që po e përkthej në një vlerë 0.1, sepse nuk mund të shkruajmë 10% si në matematik. Në këtë mënyrë, i kemi rritur direkt të dhënat e tabelës. Dhe tani, afishimin në ekran e bëjmë me një cikël tjetër. E nisim nga vlera 0 deri tek n-1 me hap 1 rritës. Dhe themi output t-ja is, pra t në klapa katrore i. E ekzekutojmë programin. Japim madhësinë e tabelës n, për shembull 4 elemente, dhe më afishohen mesazhet përkatëse. Jep elementin e parë, jep elementin e dytë e kështu me radhë. Dhe po jap vlerat nga 100 në 500. Dhe direkt janë afishuar elementet e rritur, pra 110, 220, 330 dhe 550. Mënyra e dytë do të ishte që rritjen ta bënim në momentin e afishimit. Pra para se ta afishonim vlerën, ne ta ndryshonim ata, duke rritur me 10%. Në këtë mënyrë tabela jon nuk i ndryshon vlerat e saj, por thjesht i afishon të ndryshuara. Në qoftë se ne shkojmë dhe aksesojmë tani një element të tabelës, ajo nuk do të na shfaqet e ndryshuar, por do të jenë ato vlera që kemi vendosur në fillim, 100, 200, 300 dhe 500.